Ki nevoj me dalë, thash, fito ma shumë audiencë, fito shumë ma shumë power, veç ka djalë, ti më rrajtë sos. Do më thonë, tri herë unë më ki dështu, tri herë. Se kam prit prej te mas pak ti pasha Zotin. Se të kam respektu maksimum edhe nona se më tregoj historinë, pse ti më ndërhi për një person? Okej, se ki as konkurrente, as kur klan, nesër mas nesër kur s'ki me po, me mu kishi nejnë kontakt, në Instagram, nashta kish do në sen, po e ki hup. Unë që mësu me bo debat as mrena as jashtë. Po. Edhe i gjujtë një pa lidhje. Se mu gjujtë ti mu? Unë e dash mendimin tam. Po ja, se tha mendimin tam, e mendimin fac. Ti tha, me muj te e kishi kop jashtë. Se cili thash përveç Edit. Ka zë drejt prof, a korrekt një person se respektova maksimum, mu gjujt me një person se s'ko kursen me ta ka zë drejt, të lutna. Ha? A jam gabim? Pse me ndërhi kjo? Se respektova në maksimum. Nëse nuk është nevoja, jo. Fu s'pat nevoj, bravo.